Sikur se anonçova qënë kryetherës, deputeti i Partisë Socialiste, Zoti Lavdrim Krashim, është bashkuar në studio. Faleminderit që më nda. Një koment par lidhur me të gjitha zhvillimet, në fillim shumë pikpyetje, shumë diskutime, si do të arrihet kjo marrëveshje, a është ligjore, dhe më pas, po ashtu nga mediat italiane, transformimi fjalëve dhe një lloj konfuzioni mbi një intervistë të thënë e zeza në të bardhë. Është krejt normale interpretimi i medjeve apo dhe individeve dhe të veçantë. Fakti është që Shqipëria, qeveria Shqipërisë ka bërë një marrëveshje me qeverinë italiane për të adresuar një problematikë e cila qeveria ka qenë shumë e qartë dhe shumë e drejtë për drejtë në atë që ka thënë, që është vetëm Italia me cilën do të ndërhyjë në një marrëveshje të tillë për të kthyer borxhin, themi, për të lasë sa më pak, sa do pak nga e borxhi i madh që i kemi Italisë në sensin e mikpritjes, jo thjesht për 30 vjetë të fundit, kur ne kemi prodhuar një numër shumë të lartë të emigracionit, por edhe për gjatë gjithë historisë. Në këtë kontekst, qeveria e Shqipërisë, Shqipëria i ka bërë detyret e saj sipas marrëveshjes së nënshkruar me kryeministren e Italisë. Këto problematikat që duken janë problematikat të brendshme të Italisë. Fakti është që parashikohej që kampet, të dyja kampet, pra kampi i pritjes dhe kampi i pastaj ku do të procedoheshin kërkesat për azil të azilantëve, nuk është akoma funksional, por kjo nuk është çështje e Shqipërisë, kjo është çështje krejtësisht e Italisë. Ne jemi mbajtur marrëveshjes pik për pik. Çfarë është nënshkruar, Shqipëria i ka bërë të gatshme të gjithë ato që janë nënshkruar. Në fakt edhe kryeministra të tha, do e bëja sikur 100 herë të kthehesha pas, kështu që besoj dhe madje mendja thersh çështje procedurale të vetë shtetit italian për ta vënë në zbatim dhe për ta elaboruar deri në implementim të gjës. Po, absolutisht, është sikur të ktheheshim dhe një herë dhe dy herë dhe 10 herë dhe 100 herë, prapë e njëjta gjë do të ishte, sepse insistoj edhe një herë që është jo thjesht një Shqipëria e ka kaluar, nuk kemi më ne ai vendi problematik i emigracionit, përkundrazi ne jemi një vend, duke qenë se jemi ngjitur me Italinë, na ndan vetëm na lag vetëm deti i përbashkët, atëherë edhe nga pikpamja gjeografike bëhet shumë më e kollajshme procesimi i këtyre kërkesave për azil në vendin tonë. Por marrveshja është e nënshkruar, Shqipëria i qëndron pik për pik çdo gjë që ka firmosur në atë marrveshje. Kjo nxjerrje nga konteksti, vetëm 48 orë para takimit në Milano, takimit të radhës të turit të diasporës që kryeministri Edi Rama iniciojë, duke nisur nga Athina, dhe në 26 maj do tjetë me shqiptarët e Italisë që jetojnë dhe punojnë për vitesh atje në Milano. Vjen edhe në kuadër të këtij takimi apo jo domosdoshmërisht? Nuk e shikon të lidhur? Unë nuk i shikoj të lidhura, natyrshëm që nuk jam në mendjen e atyre që i kanë shkruar apo i kanë artikuluar këto gjëra, por nuk mendoj që kanë lidhje me njëra tjetrën. Shqipëria është, Italia është një vend shumë i madh mik për Shqipërinë dhe besoj që ka më shumë lidhje me politikat e brendshme të Italisë sesa me faktin që kryeministri Rama do të vazhdoj turin e tij të takimeve ose të dialogut me diasporën ditën e diel në 26 maj Milano, ku do të jetë një pritje, jam kriti bindur, madhështore, do të jetë një bashkëbisedim dhe një dialog me shqiptar, të cilët për më shumë se 3 dekada tashmë e japin kontributin e tyre në një vend tjetër, në këtë rast në Itali, por se shpirtin dhe mendjen natyrshëm e kam pas gjithmonë nga Shqipëria. Kjo nuk ka lidhje thjesht me shqiptarët që jetojnë në Itali, por me të gjithë udhëtarët, apo ky e termi zhargoni, cili nuk më pëlqen mua, por nuk kemi që themi, sepse për mua janë shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë, jo emigrantë. Gjithsesi, ky do të jetë një mundësi për të dialoguar me ta, një mundësi për të komunikuar shumë ngjashme, patjetër që ka specifikat e veta çdo vend, por pra, specifika ndalemi pa. Patjetër. Cilat janë specifikat që ndalen nga takimi i Athinës përveç atyre le të themi politike dhe të retorikës që pritej? Italia është kret vend tjetër. Italia është një vend natyrshëm dhe Greqia ka edhe vend mikse, nuk do që të keq kuptohen fjalët, por Italia për sa i takon emigracionit ka patur një qasje më europiane. Më të hapur ndaj nesh, por dhe ndaj emigracionit në përgjithësi. Ne jemi një shoqëri që vim nga një periudhë 50 vjeçare e një mbyllje të jashtëzakonshme hermetike dhe kjo e ka bërë shoqërinë tonë që të jetë pak më skeptike, të themi, ndaj emigracionit. Por në vlerësimin tim,
forca më e madhe e një kombi ose një shteti qëndron në multikulturalizmin. Në këtë aspekt, Greqia, pa tjetër që në relacion me Shqipërinë dhe për arsye historike dhe arsye të tjera, ka patur një qasje krejtësisht shumë pozitive, por edhe përsa e përket emigracionit në përgjithësi, gjë e cila nuk mund të thuhet për shumë për kolegët, për fëqinjët tanë të jugut që është Greqia. E në këtë aspekt do tjetë një bashkëbisedim, në fakt takimi me shqiptarët e Italisë vini një moment shumë të mirë për gjithë shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Itali, sa po kemi kaluar në parlament, kemi miratuar marrëveshjen për njohjen e pensioneve dhe të sigurimeve shoqërore, që përfshin disa aspekte, jo thjesht pensione, por lehen e lindjes, paftësin për punë e tjera. Dhe kryeministri shkon me një premtim të bëralitet. Pra, me një premtim të mbajtur. Premtimi mbajtur. U thash e bëra. Ne tani presim që të kalojnë përmes procedurës parlamentare italiane, jo cilë nuk asë një arsye. A ka një parashikim në shifra? Parashikimi është që përfitojnë prej saj rreth 500.000 shqiptarë. Jo, flasë për takimin në shifra, do më thënë nëse flistin për 6.000, 7.000 shqiptarë që morën pjesë në Athin, NATO shifra ndoshtë do tjetë dhe më lartë. Më lartë. Dalimi pak të çështjet e tjera, dje ka bërë përshtypje jo pak në opinionin publik, fakti që në konferencën e kryetarëve, për herë të dytë u çua projekti rezoluta e Partisë Socialiste dhe ndërkohë nuk u votua nga opozita, por kaloi vetëm me votat e majorancës për të hënën për diskutim në parlament dhe jo vetëm. Nga e thëna në të bërë, bashkëpunimi me pjesën e opozitës dhe ato që artikulon ajo her pas here për luftën dhe korupcionit, për më shumë demokraci, për më shumë ligje, ndërko që Zyrat Tabaku shpre dje që jam e paqartë për Komisionin e Antikorupcion të posaçëm dhe për disa detajet të tjera. Si e keni lexuar, si e keni pritur këtë zhvillim, si e mendoni bashkëpunimin në thejtë? E filluat, por për të mbaruar nga thëna të bërë është në mes një malitarë. Pra është detyra në fakt e të gjithë parlamentarëve, e të gjithë 120 deputetëve, pavarësisht në grupimet politike në spektrin që ata e në të rreshtuar, për të, kjo është një rezolutë e cila nga Partia Socialiste ka të paktën 4 javë, 5 javë që është bërë publike dhe është një nga rezolutat në vlerësimin tim më të detajuara. Shkohet përmes detajesh të cilat mjafton ti lexosh, pa tjetër dhe ti kuptosh, dhe e kupton krejt qartë se çfarë kërkohet për të bërë. Shqetësimi apo kërkesa kryesore, fokusi kryesor i rezolutës është përshpejtimi i integrimit në Bashkimin Evropian në përmes luftës së pa kompromis kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. E këtë, ose një rezolutë e tillë do të shkojë më largë, ose do të arrijë rezultate më të mira kur ka gjithë përfshirë, kur votohet, mbështetet dhe promovohet nga të gjithë aktorët politikë që janë në parlamentin e Shqipërisë. Gjithsesi, pavarësisht që ka ndodhur dje në mbledhjen e kryetarëve, shpresoj e fortë që ditën e hënë do të jetë një debat, patjetër ne nuk pretendojmë asnjëherë, nuk ka asnjë dokument që paraqitet nga kushdo, individualisht apo në grup, që të pretendohet që është një Bibël apo është një Kur'an, është një libër i shenjtë i Jonë nga qielli, por gjithsesi është një dokument shumë solid mbi të cilin mund të punohet patjetër dhe ditën e hënë nëpërmes diskutimeve parlamentare, nëse ka nevojë për ose hapësirë për përmirësim, patjetër që ne jemi të hapur për ta përmirësuar, por qëllimi kryesor, siç e thash, është përshpejtimi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe arritja e standardeve për këtë integrim që ne kemi kohë që trokasim në derë, por duhet që të ta hapim vetë derën. Në fakt, kush e ka harruar, është përshëndetur edhe nga ndërkombëtarët, në mënyrë të vijueshme kjo projekt rezolutë. Absolutisht, sepse është nga ato projekt rezoluta që ka, po, insistoj edhe një qëllim të vetëm dhe një qëllim madhore, e cila do të bëjë një ndarje shumë të madhe në fakt për Shqipërinë, prej kjo rezolutë, miratimi i saj, por implementimi i saj, patjetër është dhe më rëndësishëm se sa miratimi i saj, ka krejt parametrat për të qenë, për të ndryshuar Shqipërinë nga një vend në tranzicion të zgjatur për në demokraci në një vend demokratik me standarde të Bashkimit Evropian dhe me standardet më të mirë të demokracisë. Ama, kjo e hënë do të definonte edhe marrëdhënien që keni ju me grupin e dialogut, me rithemelimin, që është kërkuar një lloj qasje, një lloj konsensusi politik lidhur me çështje të rëndësishme, përfshirë edhe ato ligje që
Duan 84 vota. Tani kur hym tek këto pjesë natyrshëm që un mund plas se çfar synon Partia Socialiste. Partia Socialiste i qëndron fort frymës në të cilën e ka propozuar këtë rezolutë dhe le të jemi pozitiv. Kemi përpara weekendin për të reflektuar se cili prej nesh dhe edhe për të lexuar dhe për të shpresuar fort që ditën e hënë të ketë një diskutim dinamik, të ketë një diskutim të holësishëm, por në fund fundit të dilet me një Shqipëria ka shumë nevojë për të ndarë nga e shkuara e saj që e kanë ndjekë si hi e mbrapa ka kaq shumë dekada. Aq më shumë kur bëhet fjalë edhe për çështjet e korrupsionit. Absolutisht, është një nga gjërat për mua lufta kundër korrupsionit, institucionet e reja drejtësisë janë gjëja më e mirë që i ka ndodhur Shqipërisë dhe ka nevojë për mbështetje edhe më të madhe për të sepse sot çdo shqiptar e kupton ose pjesa më e madhe e shqiptarëve, institucioni më i besueshëm në Shqipëri sot është SPAK-u, janë organet e reja drejtësisë. Unë mendoj që me rezoluta të tilla do të rifilloj të themi besimi edhe një institucion tjera që është institucioni i parlamentit në këtë rast, që është një nga pushtetet kryesor në fakt. Falenderoj shumë zotë Krashi. Shumë falenderoj dhe ju.